Ditët festive janë më problematike për sa i përket regjimit ushqimor. Organizmi gjatë kësaj periudhe bombardohet me ushqime hiperkalorike, të cilat konsumohen pa kriter, pothuajse nga të gjithë. Instruktori Ani Dedej nuk e ndan menaxhimin e kalorive. Keq ushqyerja, siç ndodh në rastin e festave, ndikon në transformimin e përbërjes trupore dhe konkretisht në rritjen e përqindjes dhjamore në trup. Aktiviteti i përditshëm është një mjet i dobishëm që ndikon pozitivisht gjatë jetës së njeriu, duke mbrojtur atë nga një shumëllojshmëri së mundjesh. Marrja kalorive ka të bëjë më tepër, domethënë, gjatë festave, para festave dhe mbas festave. Por sa të zotët dhe sa mirë e menaxhojmë ne këtë festë. Sepse mund të bëjmë një festë shumë mirë dhe mund të kujdesim për ushqimin, që është diçka shumë domethënëse. Pra, kujdesi fillon nga vetja, nga ne apo nga brezi i fëmijëve, të cilët domethënë përgatisin një menu apo një jetë shumë të kujdesshme për të paraprirë jetën sedentare, për të paraprirë mbipeshës apo sëmundjeve, probleme që na vijnë nga mbipesha. Duke filluar që nga ata të zemrës, kolona vertebrale, shtylla kryqëzore, traumat e ndryshme, domethënë patologjike, sëmundjet, të cilat janë një problem, një gamë shumë e gjerë që duan një trajtim shumë të kujdesshëm. Njëherësh, nuk duhet nënvlefsuar kontrolli periodik mjekësor i shëndetit personal nëpërmjet analizave si dhe bashkëpunimi i instruktorit fizik me mjekun. Studimet theksojnë se lëvizja fizike është themeli biologjik i shëndetit të njerëzit. Për këtë arsye, instruktori Dedej këshillon aktivitetin fizik në mënyrë të veçantë në formën e ecjeve të gjata në natyrë për të shmangur edhe pasojat e jetës sedentare. Më e mira mundshme do të ishte konsulta me një trajner apo instruktor të kualifikuar, që do të thotë në bazë të individit, të dhënave të individit, duke pasur parasysh moshën, duke ju referuar analizave të gjakut, hematologjike, elektrokardiograma, nën ngarkesë, eko e zemrës, duke pasur parasysh të dhënat dhe tregusit që marrim nga ky individ, mund të hartojmë shumë thjesht një program i cili do të jetë i specifikuar dhe detajuar për problemin apo për shërbimin e një individit në fjalë. Unë personalisht do të rekomandoja ecjet gjata me ritëm të ulur. Aktualisht, organizimi i procesit të mbrojtjes dhe zhvillimit të shëndetit individual është bërë një çështje strukturore dhe funksionale e çdo qytetari. Ky proces e ka pikënisjen tek aktiviteti fizik, i cili nuk duhet të mungojë në asnjë periudhë dhe për asnjë grup moshë.